Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjetëm. Përshëndetje miq dëruar. Le ta filloj me urimin e madh Zoti ju ruaj sepse ditë frikshme kanë qenë këto të fundit. Dje për çollën të nderin Dritan Lamaj, sot ishte një vrasje me thik tani mbas dreke, një grabitje argjendarie që më pas duhet që ka përfunduar me një vetë vrasje pasi ndoqi policia. Ç'po bëhet? Çapo ndodh. Si hapi. Si dihet në këto kohë duhet të kesh dritat syt hapur gjithçka. Se ke besim që po hapi ato shpëton, e ke si ajmaliat. Po hapa këto, më duket sikur jam në rrugë të mbar. Duke qenë se këto drita kanë rrugën aty në ekran. Po. Ne sot do të nisim me një temë, të cilin shpresojmë edhe ta bitisim andaj nga fundi. Me çështjen e sigurisë ushqimore, është një SMS që na vjen nga Kosova, në kuptimin, jo se ka nisur njëri tek celulari ynë, por është një mesazh që na vjen nga vëllezërit tan kosovar, të cilët gabimisht ndryshe nga ne, vazhdojnë të kenë dëshirë dhe dashuri për jetën e tyre, sepse kanë kuptuar që nuk të kthehet për së dyti. Kanë parë qumsa që vijnë nga Shqipëria dhe kanë parë që ka patur një lëndë, e cila quhet alfatoksin. E kanë marrë, kanë analizuar, e kanë kthyer mbrapsht në Shqipëri. Ne e kemi marrë, e kemi analizuar, e kemi parë që mund të ketë kaca dyshime të forta, që brenda qumshit mund të ketë një gjë që shkakton kancer. Jo, po kanceri nuk është se e pive sot, e ndron jetë. Jo, e pi sot dhe e fillon dhe lulëzon brenda trupit tënd. Për vite me radhë pastaj, e veç një ditë të bukur thua nga më erdhi. Nga më erdhi, edhe ti vazhdon të pish qumër që të pastrohesh, të thonë njerëzit që qumçi të pastron fare. Në vendin tonë kemi një autoritet i cili quhet autoriteti kombëtar i ushqimit. Kemi diskutuar dhe javën e kaluar kur bënim fjalë për tregun këtu te kuzina Dinamo. E kemi diskutuar këtë çështje sigurisë ushqimore. Të gjithë organizmat e tjerë, të gjithë institucionet që kanë të bëjnë me shëndetësinë, përfshi dhe Institutin e Shëndetit Publik, thonin për atë treg që ka probleme e kemi mbyllur. Vetëm autoriteti kombëtar i ushqimit, i cili tashmë ka një drejtor të ri, që vjen nga PDI-ja, se dhe shtash nga çamët, e kemi thënë që ky është një çam honoris causa, sepse në kauza të tilla të mëdha, siç janë zgjedhjet, me partitë politike bashkohen shumë forca, edhe të pavarur, po edhe që dikur kanë qenë varur tjetër kund, jo në rastin konkret, se nuk e njoh këtë zotrin që është bërë drejtor, po bashkohen, ka njerëz për shkakun që janë të lirë. Gjatë kohës që nuk ka zgjedhje. Po. Kur ka zgjedhje pastaj? Nuk mund të jenë më të pavarur, se diku ta mash gozhdën. Edhe vjen. Në rastin konkret, pushteti edhe PDI-ja si pjesë e pushtetit ka marr fetat e veta dhe një prej tyre ka marr AKU-n. AKU-ja ka në krye një zotëri që quhet Artan Gjergji. Apo... Qa ke? Jo kotë. Stasha s'një gjë. Stasha e kishe menjen. Edhe nuk dua madje të them që... Edhe nuk fletë që mua më stoli. Po pse të ta them? Nuk isha në nivelin e dur për këtë tem. U them që të bje stoli, duke që në unë e shkurtër bje nivelin tim. Kur s'kam për të rëndë? AKU e ka këtë drejtorin tani, i cili sot doli një konferencë për shtyp. Kosova, produktet tonë një piesë me emër, i ka blokuar e friksuar për shëndetin e saj. Mos kini frikë, thatë kjo sotria. Ne e tha, kemi bërë një si... Analizë, edhe... është më lartë se BE, po më poshtë Amerika, i bëjmë thirrje tregtarëve që po e ndjen ta të tërheqin qumshtin. Edhe ka rezultuar gjithmonë që tregtarët sa shohin që produkti i tyre dëmton shëndetin e njerëzve, e zhduken nga tregu. Ka bërë paki shpesh në tregjet tona. Madje edhe kur kishte 5 vjet që i kishte kaluar skadenca. Madje edhe kur dyshojnë vet. Po. Do të morë. A thua ka vlera tamam edhe në treg, prandaj jemi të gjithë si poça të rrumbullakët. Se ham ushqim të shëndetshëm. Na në kohën e enverit. Fiber. Po, fiber, se nuk të ngjiste dhe jamë, sepse ishën ushqimet pa shëndetshme. Si që këputesh e gruri, futesh e në kombajnë, tredesh e tira. Tani jo vla, tani edhe kokaina kur vjen, nuk shitet më e pasër, për ka përzirë si të vetë. Është e përzirë. Se kuptohet të bënë dëmë, çdo gjë që është, si shden nga jo bio. Edhe në rastin konkret, i ka bërë thirje, zotrinj, po e ndjet, që mund t'i zërë kanceri njerëzit, i qeni, nëse ju nuk e ndjeni, është drejta juaj, do më thonë, është një, se ka thonë dhe kërë ministri, që kjo është qeveri e zemrës së dhëmshur.
Pra, është me ndjenjë, është qeveri me ndjenjë. Në e ndjenjë, mirë. Nëse nuk e ndjenjë, s'ka qatën. Nuk ka qatët farë. Mund bëjë pjesë ke kapitalizmi i ftohtë. Ne do të shohim këto ndjenja gjatë gjithë emisionit, por në fillim fare të ndjekim këtë deklarat kontradiktore për shtypin të vetë drejtorit Artan Gjergji, cili është vendosur në krye të AKU-s, na foli për këtë gjë, doli para medjave, dhe më mirë ndiqeni vetë, shijojeni vetë mënyrën e të konceptuarit të një gjëje që nesër mund na bëjë që të humbasim jetën, për shembull. Shqyr o Zot, unë nuk pi qumësht. Ta ndjekim. Detoria e përgjithshme e AKU-s ka reaguar gjatë ditëve të fundit për të verifikuar dyshimet për gjedhjen e aflatoksinës në sasitë e qumshit të prodhuar në Shqipëri me destinacion eksportin, kryesisht Kosovën. Rezultatet e analizave paraprake e theksoi rezultate paraprake që u bën gjatë së hënës laboratorin e Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë në Shqipëri, na bëjnë të dyshojmë për përmbajtje mbi normat e lejuara të Bashkimit Evropian të aflatoksinës në partitë e kontrolluara të disa subjekteve shqiptare dhe atyre të importit. Këto rezultate mbeten paraprake, pasi ISUV ende nuk është laborator i certifikuar për analizat e aflatoksinës. Pavarësisht kësaj, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, duke menduar së pari për sigurinë e konsumatorit shqiptar, ka zhvilluar dje me urgjencë një takim me subjektën në fjalë dhe po brenda ditës së djeshme, pra me datë 25 shkurt, u ka kërkuar këtyre subjekteve që tërheqin vullnetarisht të gjitha produktet e tyre nga tregu. Pra, produktet e dyshuara për përmbajtja aflatoksine. Deri në përfundimin e analizave mbi të gjitha partitë e mallit në magazina apo në rrjetin e tyre shpërndarës. Gjithashtu, Ministria e Bujqësisë, Ushqimit dhe Mbrojtjes së Konsumatorit, si dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, kanë nën kontroll të plotë situatën. Nga të dhënat paraprake që ne kemi, gjykojmë që shkaqet të jenë kryesisht të karakterit sezonal, për arsye se institucionet tona kanë mbajtur vazhdimisht në monitorim këtë industri dhe kanë zbatuar me përpikmëri planin kombëtar të mbetjeve, për të cilin raportojmë çdo vit në Bruksel. Dua të sqaroj opinionin publik se në shtete të ndryshme norma e lejuar e aflatoksinës është e ndryshme. Mjafton të sjell në shembullin tuaj Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat ka një normë të lejuar 10 herë më të lartë të aflatoksinës në produktet e qumshit se sa vendet e Bashkimit Evropian. Po, këto unë kam të deklaratën për shtyp, dhe përveç 3 që shtoj nga vetja, të gjitha këto janë, si që lexoj drejtori, i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, që është enti, shtetëror dhe paguajtur nga Bashkimi Evropian, për sigurinë tonë ushqimore, siç e tha dhe Ezotria, ta duke marrë parasysh sigurinë të parën. Se ju jeni të parët, ka qenë një slogan të fletë, më duket. Kurse ti e ke ju jeni të parët. Nuk po më fletë. Për ka kam çfarë? Nuk po më fletë, vazhdo. Ah, okay, mirë. E hap se je më trendi kështu me gojën kështu, ha? Me çkemi parë. Jam më seksi. Atyre. Apo janë pasojë të toksinave që pim nëpër qumësht dhe jo vetëm. Po ndjeja shumë atë deklaratën për shtyp të drejtorit AKU-s. Me gjithë 3 që i shtoj, ndërsa pjesën tjetër edhe këtu, rezultatet e analizave paraprake, e theksoj, paraprake. Po, duke qenë se ka një kokë, një dokument zyrtar, zakonisht ka një datë që tjetë zyrtar, ndërsa ka kokën Republika Shqipërisë, Ministria Bujqësisë, Ushqimit dhe Mbrojtjes së Konsumatorëve, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, Drejtoria e Përgjithshme, duhet kishte një datë, etj, etj, duhet kishte edhe një firmë. Nuk është zyrtare, megjithëse e lexoi drejtori, cili sot ndoshta për një pjesë se ka para alarmi përpara u prezantua dhe që është drejtori për katës i AKU-s. Ngjelimi tek ajo pjesa vullnetare, ne do ta analizojmë kundërthënjet sipas nesh të kësaj deklarate, se duken ca si tepër. Mirë, po nga ana tjetër është dhe një tjetër autoritet. Edhe këy me fondet tona është pa çka se nuk i merr nga shteti, po duke qenë autoritet i ushqimit, zyra e mbrojtjes konsumatorëve, për këtë arsye vinë dhe fondet, thotë, jo vlla, ku ka punë vullnetare? Ku ka? Tani, ju po i smurni me kancer njerëzit, po ty doj qefi
mund t'i tërhiqni. Po nuk ju do i qesit. Sa t'sigurohemi ne që është kancer total? Mirë, të ndjekim Zotin Altin Goçaj, drejtor i zyrës së mbrojtjes së konsumatorëve, i cili është kretë ndryshe me pikpamjen vullnetare të tërheqjes së mallit, i cili dyshohet se mund të jetë kancerogjen. Ta ndjekim. Ju sot keni përdorzuar një kërkesë pranë autoritetit kombëtar të ushqimit, ndërsa autoriteti ka dalë pak më herët edhe në një konferencë pra në një dalje mediatike. Çfarë është ajo që do të kërkoni? Sot në konferencën e shtypit është kërkuar tërheqje vullnetare nga tregu nga vetë prodhuesit. Autoriteti kombëtar i ushqimit, duke menduar së pari për sigurinë e konsumatorit shqiptar, ka zhvilluar dje me urgjencë një takim me subjektet në fjalë dhe po brenda ditës së djeshme, pra me datë 25 shkurt, u ka kërkuar këtyre subjekteve që tërheqin vullnetarisht të gjitha produktet e tyre nga tregu. Ne nuk kërkojmë tërheqje vullnetare, ne kërkojmë bllokim të kësaj partie që humbi që ndodhet në gjithë Shqipërinë nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Për faktin se një autoritet shtetëror në Kosovë dhe një laborator shtetëror në Kosovë kanë nxjerr argumenta që kjo sasi qumshi është e dëmshme për shëndetin, është kushti nevojshëm dhe mjaftueshëm që këta menjëherë të bllokojnë përkohësisht këtë produkt në të gjithë tregun shqiptar. Që do thotë, kanë kohë ta bëjnë analizën, kanë kohë ta verifikojnë. Fakti që kemi të dhëna konkrete dhe sot kanë dalë dhe të dhëna të reja konkrete dhe nga shteti shqiptar, është kushti mjaftueshëm për bllokim dhe jo për tërheqje vullnetare siç kanë kërkuar zotrinj. Gjyrisht çfarë duhet ndodhte? Të bëj bllokim që ditët e para, çfarë duhet ndodhte? Zyra për mbrojtjen e konsumatorëve sot ka sjellë një dokument të vulosur, zyrtarisht, ligjërisht, juridikisht, për të kërkuar autoritetit kombëtar të ushqimit që të bllokojë. Kjo data është e sotmja, që do thotë nëse ata nuk e bllokojnë, ata mund të marrin përgjegjësi pikërisht për mos bllokimin e këtij qumshi. Tërheqja vullnetare nuk sill asnjë detyrim për asnjë kompani, për asnjë tregtues që të bllokojë këtë sasi qumshi. Të mos harrojmë, ka qenë nga dita që ka përcaktuar autoritetet kosovare deri më sot që fëmijët shqiptar vazhdojnë ta konsumojnë këtë qumësht. Ndërkohë analizat të paktën ato që janë kryer deri tani nga autoriteti kombëtar i ushqimit në bashkëpunim me BSO Institutin e Veterinarisë kanë treguar që ka një përqindje më të lartë se norma e lejuar. Cili është komenti juaj, Lidhja? Substanca për cilën bëhet fjalë konsiderohet në internet nga faqet zyrtare si një nga substancat më kancerogjene të mundshme. Nuk di t'jap argument më të madh se kaq për të mbrojtur interesat e biznesit, institucionet ndërkombëtare që janë në Tiranë dhe institucionet shqiptare vazhdimisht marrin masat më të vakta dhe më të zbeta kur vjen puna për të mbrojtur interesin e konsumatorëve. Unë jam sot pikërisht këtu për të kujtuar autoritetit kombëtar të ushqimit që në radh parë misione vetë shkojnë mbrojtja e shëndetit të konsumatorëve. Dhe këta ndryshe nga institucionet e tjera mbajnë përgjegjësi ligjore për këtë gjë. Nesër, nëse nuk tërhiqet nga tregu, ne do të bëjmë një kallëzim penal. Pra kjo është ideja. Jo punë vullnetare, se si ishte shkëputur dhe episodi, drejtori tha, drejtori ky që paguhet me taksa tona dhe nga Bruxelli, jo Altini që merr fonde, jo ky që thot mos me kancerin, ai tjetri që thot, duke patur si prioritet shëndetin e konsumatorit, këtyre që potencialisht mund të shesin një mall kanceroz, kemi thënë, pse se ishni ju? Pse nuk doni ta hiqni? Jo, nuk i thot, në mënyrë vullnetare. Shiko, pashini një herë. Që lini atje kotë në treg? Po. Ato, i qeni? I kanë thënë ato, aha? Ta mendojmë njërë. Ja, të ta mendojmë. Këtej përgjigje. Mi pa e qumë është që ka i datë s'ka denë, ose s'ka pun tjetër. Do një besoj 2-3 ditë sa të analizohet. 2-3 ditë, qofë se blokohet kjo parti malli, vërtet mund të kushtoj ca lek, ca dhe. Po i kushton ca jetë ca të tjerve, cilët gjithashtu të i paguin, se kur fillon ju në këtë ingranajin e këtyre smundive kanceroze, arxon shumë të tepër lek, se sa po të blokosh 2 ditë, 3 ditë, një partit caktuar malli, dhe i sa të analizohet që nuk është. Dhe në qofë, se është, hidhet. Është një nga substancat më kanceroze, tha ky zotria, zyrës e mbrojtjes konsumatorit. Tani këthemi tek fjalimi sot, fjalimi. Do më thonë, kjo deklarata për shtyp, e drejtorit të AKU-s, brenda të cilit ka disa kundërthënie. I kemi zgjedhur këto kundërthënie, pra ai dhe vetvetja, për të analizuar pasit i kemi dëgjuar. Le ta ndiejmë një sekond. Rezultatet e analizave paraprake që u bën gjatë së hënës laboratorin e Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë në Shqipëri, na bëjnë të dyshojmë për përmbajtje mbi normat e lejuara të Bashkimit Evropian të aflatoksinës, Ministria e Bujqësisë, Ushqimit dhe Mbrojtjes së Konsumatorit, si dhe autoriteti kombëtar i ushqimit, kanë nën kontroll të plotë situatën.
pasi i SUV, ende nuk është laborator i certifikuar për analizat e aflatoksinës. Kanë mbajtur vazhdimisht në monitorim këtë industri dhe kanë zbatuar me përpikmëri planin kombëtar të mbetjeve, për të cilin raportojmë çdo vit në Bruxelles. Mjafton të sjell në shembullin tuaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë një normë të lejuar 10 herë më të lartë të aflatoksinës në produktet e qumshit se sa vendet e Bashkimit Evropian. Rezultatet e analizave paraprake na bëjnë të dyshojmë Ministria e Bujqësisë, Ushqimit dhe Mbrojtjes së Konsumatorit, si dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, kanë nën kontroll të plotë situatën. Pasi i SUV ende nuk është laborator i certifikuar për analizat e aflatoksinës, për të cilin raportojmë çdo vit në Bruxelles. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë një normë të lejuar 10 herë më të lartë të aflatoksinës në produktet e qumshit se sa vendet e Bashkimit Evropian, për të cilin raportojmë çdo vit në Bruxelles. Tani le ta nisim nga e fundit. Raportojmë në Bruxelles dhe standardet europiane. Shqipëria, fati i keq që i ka qelluar që të jetë këtu dhe që për tre ligje, pun tre ligjesh. Do kishte që ne. Bëhemi, jo, do të jemi dikur. Po. Në mos si vjet, mos tjetër mot, po në Bruxelles Shqipëria nuk ka asnjë perspektivë për momentin, as dhe të largët, që të jetë një shtet i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jo. Nuk është diskutuar deri më sot. Jo, deri më sot, jo. Gjithë lufta po bëhet për MBE. Dhe BE-ja ka disa standarde, dhe sidomos standardet për ushqimin i ka strikte fare. Po bëhet luftë e madhe përse në lazanja kishte mish kali. Mish shumë i mirë, shumë i ushqyeshëm, po jo, ai që shkon e blen viç dhe u diskutua dia tha, mirë, këtë mish të kalit japin fukarënve. Po, madje pra, edhe për këtë pati replika, po. Ishte i ngrënshëm, po jo, duhet viç se ka standarde. Shqipëria thotë ky zotria raporton në Bruxelles, po lecërëm që Amerika i ka 10 herë më të lartë të tolerancët. Ore, Amerikanët në base janë ratës e fort. Ne jemi të dobët, si të mos ne që nga ka koditur komunizmi, ka që vjetë, nuk e mbajmë fotoksinën dhe shumë. Alfa toksinën. Nuk e mbajmë alfa toksinën, në këputen gjunjët, dhe ne po në zë kanceri kod duke marë frimë. Imagjino dhe me një gotë qumësh nga ky, e me një gotë ashtu nga i tjetri, edhe kancer nuj, kancer najer, kancer këtu, kancer atje, po të fort pas këshim qënë. Da. Kjo ishte pjesa e standardeve. Pavarësisht se mund të ketë Amerikë, se i ka dhe Djibouti për shkakun. 12 herë më të lartë ai kishte Djibouti, po po i pash. Kongo, 18 herë më të lartë ai kishte. Po ne jemi vend aspirant për Bashkimin Evropian dhe ti i dashur drejtor. Pjesë e koalicionit qeverisës, PDU i vendosur me Aleancën e Re. Duhet të plotësosh standardet e Bashkimit Evropian. I ka standardet e ushqimit. E lam këtë pjesën e kancerit. Ministri, jo, më falë, por ne e kemi dhe parim, dhe e themi gjithmonë, ka dhe më keqë. Le të shofim Amerikën, i ka dhe më të larta. Amerika ka dhe zgjedhet më keqë se ne. Pra ndaj mos shko më dhe një të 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 Nuk e ngjyrë tjetër. Se dajemi për zeshëm. Ajt, ma. Një tjetër gjë shumë e çuditshme. Situatën e kemi nën kontrol, tha. Shumë bukur. Pra, Ministria e Bujqësisë, DAKU-ja, situatën e kanë nën kontrol. Mi, po, laboratori është i parë certifikuar. Ministria ka dyshime. Atëre, si mund të kesh në kontrol një situatë për cilën thjesht ke dyshime? Pra, atë po thua edhe unë. Nga që dyshimet janë të vogla. Zërës është nën kontrol. Zërës është nën kontrol, kur thua. Domthonë, për momentin nuk ka panik njeri me kancer. Mbasi ka pirë gotën e qumshit nuk kishte. Kancer akut, tak fak, aty për aty. Mos u stresoni. Dhe nuk e di, kjo Kosova, mor, që nuk e di se çfarë standarde është ka. Kjo pse e ndalon? Po me vërtet, kjo s'është as në Europë, çfarë do të thonë kjo? Kur thua. Mirë. Mos do të thashë që të futet para nesh. Më thon nga ngriuar mirë ngriu. Ej, dhe unë pa tjetër. Se kuptoj këtë fond se qa ka që thotë ngriu. Ishe shumë mirë atë kërëjese. Më ka rënë vaj freksionit. Do thonë ju, po mirë, po në tregun shqiptar, ta në mënyrë puna vullnetare, do me thënë. Ka mbaruaj mua dhe kështë arriq. A ka bërë fajde? Po po, e si du që pa. Sy dhe, a i baj komisaj një një kompanjezë mërë. Paf, i ra një supermarket dhe thamë, ymë këtu dhe shojmë. Këta zemër mirët, vullnetarët,
se diskutoi edhe zonja e parë, tha, vullnetarizmi tha të bëhet në çdo fund muaj, tha, pastrim i këtyre. Pa. Dhe tham, mos kanë filluar me punë vullnetare edhe biznesmenët, edhe kanë hequr. Duke menduar për të mirën e kancerit ton, hym në një supermarket, pam pam, hym brenda dhe dolëm. Që t'jeni të bindur, kemi edhe kuponin tatimor që kemi bler sot në drek. Ta shohim. Pas daljes publike të vetëm disa orëve më parë të autoritetit kombëtar të ushqimit, ne do të provojmë të shohim në një supermarket, është rastësi. Kemi zgjedhur një supermarket në një zonë të kryeqytetit. Do të shkojmë të shohim nëse është tërhequr realisht ky qumë është nga tregtimi apo jo. Shkojmë ta blejmë jagosh dhe portofoli, nëse do të ketë sigurisht. Nëse është tërhequr do dalim duar bosh. Fatima dare dalla mamma a prendere latte. Devo dirti qualche cosa che riguarda noi due. Sta uscire dalla scuola insieme ad un altro con la mano. Ky është produkti që ne sapo blem. Ja ku është. Prima lat. Kemi edhe faturën në dorë. Shohim datën 26/2/2013, ora është 14:16 minuta. Pra, ky produkt gjendet ende në treg. Ja hym debat shumë atë studios ton, po tek makjato të zë kanceri, jo se redukton kafja. Të studimi fundit kë? Alfa toks. Të themu se apo ja lëm dëshi kafes. Me që kemi në kontrol. Ja lëm vullmet kafes. Me qënë se muajt e fundit kemi pirë makjato të gjithë, ende nuk në është faqur kanceri, shpresojmë që tjetë. Ende në ko jemi. Shpresojmë që ta neutralizoj kafja. Se ka shumë të mirë, apo të lexosh në internet gjithë kompanitë e kafes thonë që kafja të bën shumë mirë. Se s'bën. Siç dhe gjithë kompanitë e qumshit thonë pini qumësh se si zgjat jetën në mënyrë të çuditshme. Jo, fal, kosit ta zgjat qumshit të zbukuron. Çka ke marr burr? Për faktin që s'ka pirë qumësht. Ja të keni ekzemplin. Ai që bukur. Atëre, ne do të vazhdojmë me këtë çështje të sigurisë kombëtare desh tash, po siguri kombëtare, do ushqimorja. Desha do thoja diçka në fakt. Po më urdhë. Se ti, okay, jam shumë dakord që ja ka lënë ai drejtori i Jakobus, ja ka lënë në dorë vullnetit të tregtarëve për tërhequr qumshin, mirë po kur vet drejtori i autoritetit kombëtar të ushqimit thotë që prit një herë, se nuk është situata as alarmante, se ne vërtet i kemi pak, domethënë janë çik më shumë se normat e BE-s, po janë më pak se Amerika etj. Kur thotë që situata është nën kontroll, atëherë dhe tregtari sado që mund të t'ia ndiej, le të themi, në këtë zhargon, mund ta përdorë t'ia ndiej për shëndetin e konsumatorit, duke e parë që është aq qetësia ndaj AKU-ja. Ai qetësia ndaj AKU-ja, atëherë pse duhet ta tërheqë? Jo se jo për të kundërshtuar. Pyetje me shumë vend. Po ndërkohë un personalisht kam parë nëpër filma që janë këtu para bukës thon, aty un që janë qell bukën tonë përditshme fal na sot. Ndërsa un them, aty un që janë qell e ushqimin e përditshëm shpëton na sot. Është një lutje që duhet ta thoni para një gotë qumshit, paktën kur ta keni, derisa të certifikohet laboratori ynë, derisa nga ana tjetër edhe të mos ketë më dyshime, po të jenë të sigurt, o pihet o spihet. Kjo gjë. Edhe ndërkohë në treg, tregtarët le të vendosin dorën në zemër kush dyshon se qumshi vet është i helmuar. Nuk besoj se do të dyshon njëri, se nuk besoj që ne tregtar merr edhe e mbush për të na helmuar, nuk ka. Absolutisht. Kjo s'do ta ke. Dikur ndodhte në vitet 90, nëse i kanë ndodhur me alkolin, me tilik, që nuk e dinte ai shkreti i përziu, pi muzo gjëra të tjera dhe ose që përzihen me kështu ngjyrë lule një maj që bën ato pije, pini me pije blu. Me shije limoni. Oh. Limon blu nuk ishin par. Rinte gjua blu. Blu tre çerekun e ditës. Si kopjativ. Po. Histori të shkuara nga fillimet e tranzicionit, tani në fund tranzicionit. Tani kuptoj sjelljen e shumë personave. Do kalojmë tani tek momenti i preferuar, publicitet. Ja të kemi sërish bashkë të nderuar miq në këtë pjesë të dytë të emisionit Alarm për të trajtuar atë që nisëm dhe në pjesë të parë të ti. Flitet shumë që ka një substancë kancerogjene në një, le të themi, firmë të caktuar të qumshit, apo disa. Në një parti, në disa të tjera. Jo në parti, jo, është në pluralizëm qumshit.
Që kanë të disa, çështja pas ka një shtrirje edhe më të gjatë pluraliste, edhe më të gjerë, ndërkohë që nuk është tërhequr nga tregu, sepse i është lënë sipas autoritetit kombëtar të ushqimit, i është lënë në Jo, më desha vetëm të thoj një gjë. Po. Që për ne do ta kishim pirë, do na kishte bërë mirë kjo parti dhe gjithë pluralizmi i qumshtit. Po të mos ishin kujtuar në Kosovë, sa ata të analizojnë. Ata vazhdojnë akoma me janë brapa po pra, shumë në këtë pikë. Nuk janë decentralizuar si ne. Jo. Kishim provuar dhe kishim parë që ai qumësht që pinim ne, që ja kishim çuar dhe atyre me dashuri si vllai vllajt, ishte me kancer. Domethënë, është alfa toksin. Unë nuk marrë vesh shumë, po toksin i thonë helmit. Helmit, kjo është e vdekur. Këtë e di dhe unë. Po. Ky janë mosh të qumësht. E pan ata vëllezërit kosovar na thanë, filluan me këta tanat. Ju hap i doli punë, me thonë drejtën. Me thonë të drejtën doli punë, morën nga kuti qumësht e pan. I doli që se laboratori është i pa certifikuar. Domethënë pa certifikuar, do thotë që ata kur i marrin në BE thonë, po me çfarë si e provoni? Me sy thonë, e nxjerrin këtu në Kjo është ndërkohë që laboratorët në BE kanë standarde të tjera. Mirë po, duhet të kesh laboratorin, duhet të kesh tjetrën që të bëjë standardi ushqimor që ne të jemi në BE. Po pse mos hyj Kosova në BE për shembull, dhe ne ta asociojmë me Kosovën që diçojmë për apo ide kod gjeopolitike. Prapë do na kishin. Ide kod vetëm ke thënë mos jep ide. Unë ta paskam. U vu në punë lëvizje, dje panca dyshime kishin Po, situata është kontroll, i thanë atyre, ne i heqë këto se vap do bëni. Po, që se nuk i ishe, nuk ka problem se situata është në kontroll. Është në kontroll dhe kemi në kontroll, kemi dyshime që ka... Zyra mbrojtjes konsumatorit, Altin Goxha thot, duhet të hequr me një herë se... Historira, ndërko, ne vajtëm, patë në pjesë parë që vajtëm në supermarket, blem, do të qojmë që nuk vajtëm në një, kemi vajtëm në shumë sot dhe kemi parë që vullnet nuk ka. Dikim qumshin. Jamais sans sa pote au lait quand il arrive chez la laitière tout en faisant ses petites manières donnez-moi du lait s'il vous plaît dans mon pote au lait non je n'ai jamais vu de petits bossus aussi résolus non je n'ai jamais vu d'aussi résolu que le petit bossu quand le petit bossu va chercher du pain il n'y va jamais sans son sac à main Quand il arrive chez la boulangère, tout en faisant ses petites manières, donnez-moi du pain pour demain dans mon sac à main. Non, je n'ai jamais vu de petits bossus aussi résolus. Non, je n'ai jamais vu d'aussi résolu que le petit bossu. Quand le petit bossu va chercher des fruits, il n'y va jamais sans son parapluie. Quand il arrive chez la fruitière, tout en faisant ses petites manières, donnez-moi des fruits pas pourris dans mon parapluie. Non, je n'ai jamais vu de petits bossus aussi résolus. Non, je n'ai jamais vu d'aussi résolu que le petit bossu. Quand le petit bossu va chercher du lait, il n'y va jamais sans son pot au lait. Quand il arrive chez la laitière, tout en faisant ses petites manières, donnez-moi du lait, s'il vous plaît, dans mon pot au lait. Non, je n'ai jamais vu de petits bossus aussi résolus. Non, je n'ai jamais vu d'aussi résolu que le petit bossu. Qumësht, gjithandej. Qumësht nga kjo që shkruhet këtu. Në për rafte dhe si pas njoftimit agjensis të Kosovës, pra Agjensia Ushqimit dhe Veterinaris, janë blokuar këto loje. Qumshi MEGGLE, qumshi FAS, qumshi Primalat, 1.5% të asajt yndyrës, 3.5% tjetëri, qumshi ZOTT dhe qumshi Dukat. Këte janë blokuar në Kosovë. Në Shqipëri ka dyshime. Mi po qështja e dyshime dhe shtu, vërteta i laborator mund të mos jetë i certifikuar nga Bashkimi Evropian, po mund të jetë certifikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po themi. Dhe këtu ndryshon gjithë situata. Dhe të gjithë gazetarët ishin të interesuar
për të kuptuar diçka. Dakord, ju i bët analizat o zotrin që paguajnë me taksat tona dhe të bashkimit evropian, sepse tek autoriteti kombëtar i ushqimit vijnë xhixhat nga BE-ja, miq nderuar, vijnë fonde që atje. Pra, si është puna, çfarë kanë këto që thonë dyshime? Apo ky laboratori është ai që thash unë çfarë? Mi po nuk është më shaka, më duket se është vërtet kështu ose kështu me shije, si ata sommelier të verës që e marrin këtu. Pa ta marrin vesh vërtet nga shija pastaj se. Edhe këta nga shija marrin vesh, nga kanceri nuk marrin vesh. Kuptoj. Madje mund ta ndoshta eksperimenti është këtu që kanë marrë dikë i thon, pije këtë qumshin dhe hajde mbas 2 muaj. Sepse drejtori që na doli dhe më foli harxoi frymën 5 minuta të plota, nuk dha asnjë informacion për ato që i duhet gazetarëve. Më po sa ka, cila është përqindja, kë keni analizuar, apo që si, me që doli nga Kosova, po themi edhe ne dy lafe. Dhe ka shumë të gjartë jetë kjo, sepse gazetarëve, pyetjeve, atyre që intereson dhe pikërisht publiku shqiptar, ky drejtor që është vënë për shkak të koalicionit atje, nuk e përgjigj. Ta ndjekim. Rezultatet e dala, rezultatet paraprake të dala nga ISUV-i na bëjnë të dyshojmë që norma e aflatoksinës në ato parti mallit të dyshuara, pra që janë deklaruar nga institucioni homolog në Kosovë, është mbi nivelin e Bashkimit Evropian. Ne jemi duke punuar për të identifikuar se nga vjen një shkallë e tillë, sepse industrinë e kemi gjatë gjithë kohës në kontroll, është ngritur një grup ministri për këtë çështje, po merren për identifikimin e problemeve dhe për zgjedhjen e pra pat kamera, ishte gjithë media e lirë. Cilës, zote kryeministri ka thënë që. Ju jeni, derisa doli Facebooku. O zmitizuan, në ra hiri me mediave. Pse? Po, si shtosh edhe një miku im sot në Facebook, që modelin ekonomik, zote Berisha e kam suar në Facebook, nga Farmville. A. E di që është? Hap jo, Facebook është një loj, me sa di, po. Si të ndërtosh një ferm. Ferm, po. Dhe ky zotri nuk pati në radhë të parë respektin për konsumatorin shqiptar që i bie jetë i gjithë ky popull që shihni, përfshirë kosovarët. Jo, përfshirë kosovarët, që ti thoj sa është ajo toksina, përfshirë biznesin, nuk i tha as biznesit që o vëllezër është një 2% a dy herë më e lartë se standardet e Bashkimit Evropian. Medias shqiptare që do të dinë sa është më e lartë o vëlla. Mos është më e lartë se Amerika apo është më ulët se Amerika? Se në fund fundit nuk ka humbje biznesi, po që 9-10 herë më e lartë se Bashkimi Evropian, eksportojmë në Amerikë ne. E pikëshin në Amerikanët. Në fund fundit. Po. Për derisa që ka brenda standardeve të tyre. Mi po ka një problem shumë të madh me këtë drejtor. Përveç që nuk respekton transparencën njërë, të drejtën e informimit që e ka me kushtetut. Këtë prepotencë që ikën dhe nuk i thotë, më falni, unë nuk e di. Ne për këtë prepotencë e kemi nxjerr edhe javën e kaluar kur kemi pyetur për tregun e uzinës Dinamo. Një pyetje shumë të thjeshtë. Edhe aty kishim nga jo akuza kështu, au iu, po është përpjet. Po. Por kishin ardhur institutet e shëndetit publik, kishin ardhur inspektorët dhe kishin konstatuar shkelje dhe kishin vendosur që tregu të mbyllet. Më kaj siguri ushqimore nuk ka, më kaj se të paguhet për këto zotrin, ky zotria nuk ka. Ndërkohë atë ditë ne menduam se kishte thirrë, se kishte humbur çelësat e makinës. Ndërkohë që sot me çelësa në xhep, nuk e përgjigjet medias nesër, le të kujtojmë. Por ata që ndoshta nuk e kanë ndjekur, se si kur e pyetën për këtë temë, vinë në vërdall, kishte edhe probleme me ngarjen e makinës, le ta themi, por këtu ishte me duar të lira. Ta ndjekim.
Zotit drejtor, përshëndetje. Si jeni? Nga ora news emisioni Alarm. Ju kemi pritur gjatë gjithë ditës, nuk me e përgjigjur. Zotit drejtor, përshëndetje. Si jeni? Nga ora news emisioni Alarm. Ju kemi pritur gjatë gjithë ditës, nuk me e përgjigjur. Tani, më qikë të qësë dhe makinë. Ndërkohë që gjeni cilësat, mund na përgjigjeni neve për tregu në zinës Dinamo më kërësi. Nuk do në përgjigjeni të drejta? Nuk kam dhënë përgjigje me shkrim si që kërkon licitacionin. Po nemi... Boni kërkesën ligjërisht pranë institucionit, do keni përgjigje zyrtare. Po pse kshu përgjigje me zëra fikos? Boni kërkesën zyrtarisht siç e kërkon ligji në fuqi dhe do merrni përgjigje zyrtare. Na prart. Po lutem. Të lutem. Të lutem zotëria, ka mos u bëni unë. A ka mundësi të largohesh dhe shitë në bubë makina? A ka mundësi? Të lutem, a ka mundësi? Do të japë përgjigje zyrtare, po të them të lutem, a ka mundësi? Në pra, drejtor. Ky ministër Alarmit është drejtori i autoritetit kombëtar të ushqimit, zoti Artan Gjergji, i cili s'po kthen dot makinën, doli nga zyra në orën 5 pa një çerek, dhe nuk na ka dhënë një përgjigje. Siç e pat, refuzoi dhe tha kontaktet e vetme me ne do të jenë me letra, siç e kërkon legjislacioni. Ky është drejtori, zoti Artan Gjergji, që u largua në këtë çast. Se ka qenë ky problem Jarmir, mbase dhe gazetarët që kanë qenë të pranishëm aty në konferencën e shtypit, ja kanë bërë pyetjen kështu me gojë, nuk ja kanë dhënë me shkrim. Ë, edhe mbase do kishin shans pas 40 ditësh kur edhe ky produkt mund të hiqej nga tregu, ti kishte kthyer përgjigje me unë, me mua. Teori shumë interesante. Ky është drejtori i ri i AKU-s, një institucion që ka patur një farë transparencë përpara. Një institucion që duhet të jetë super transparent me publikun, sepse është pikërisht në funksion të sigurisë së tij ushqimore. Dele zotria thotë, kemi situatën në kontroll, por kemi një dyshim, po sa është, mor sa është. Po punohet, ne do të vazhdojmë që nuk do të ketë, ose do të tashu së shpejti. O zotri, bëj pyetje. Dhe ikën futa të dosin në sqetull dhe vazhdon tak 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 në punë të tij. E pyesim ne për këtë tregun, a ka mundësi thotë me shkrim? Po, më e kemi çuar me shkrim, ka javë me shkrim. Nuk e di, është letra më atje, apo ka rezi ka shkruar nga mbrapa këtë informacionin, të nuk e din. Pra, si që ju sugjerova, sugjerim, pare se ta një ushqim, bëni si unë, nuk ka rëndësi të toni bukën tonë për diqme bekona sot, po zot, nga ushqimi ju një për diqëm, ruajan një sot. Sot. Po dhe nesër, e pas nesër, e parci nesër, dirë sa në fund fare të dalit dikushe, t'jam bysi koto e pini qumë që s'ka problem. Do jemi në paktën psikologikisht shumë herë më të qetë. Tani, zotit tonë të përditshëm, ne lutemi dhe për një gjithë kur dalim në mëngjes në rrugë. Sepse... Për qati lutemi më parë, më pahet. Jo se jetësim ne shpejt. Po për shumë është kjo rruga Elbasanit. Kjo që po bëhet autostratë, së të them që... Që shkojnë shpi unë e shkreta... Që nëse ti merë një grusht me fara dhe e hanë timon, pa mbaruar përtham në atë lëvoshgën e fundit, kemë rritur në Elbasan. Mi po ndërko, në këtë rrugë, nuk ka asë një lojë sinjalistikë, asë një lojë ndryqimi, edhe këtu, zotë yën në ruaj. Ne kemi bërë para të sakosh, në nëntor, kemi pyetur, ishte një ingjenjeri firmës, le ta kujtojmë, e kemi pyetur, thamë, zotëri, pse s'ka sinjalistikë këtu, ta ndjekim. Mund t'ju bëj një pyetje, ju lutem? Sigurisht. Po. Ndërko ka filluar punimi e rrugës dhe ne na shqetson fakti që këtu nuk ka tabela sinjalizuese që tregojnë që shoferët ose drejtuesit e automjeteve duhet të ulin shpejtësinë ose të ketë një kordon, për shembull shohim një pjesë aty që është rrëzuar. Pse? Ka tabela sinjalizuese. Po janë në fillim fare dhe në fund si. Edhe aty ku punojmë vem tabela. Momentalisht këtu shohim që ka ekskavator, ka mjete. Është jashtë rrugës ajo, nuk është në rrugë. Dakor, po këtu është bërë një ndek shumë i madh, është një thellësi goxha e konsiderueshme. Nëse do të rrezojë një makinë aty.
nuk e, është kufizuar me bloqe betoni, ka dhe atë shiritin sinjalizues, se kur mbarojmë punën e vem prapë. Cili është shiriti? Lutem, më shpjego pak, sa unë e kërkova dhe se gjeta. Do ta gjesh. Hajde gjejmë bashkë. Ta gjesh një ditë tjetër. Pse jo sot? Pse jo sot, zotri? Sa ju ka të bëjmë jetën e njerëzve? Aty mund të rëzohen dhe mund të bijen makina, mund të aksidentohen makina. Nëse rëzohen e bijen makina, majmë përgjësime. Po, që vlerë do të kishtë e pasit ndodhe diçka? E shikojmë së bashku këtë, diskun këtu. Në nëci ka që dikush mban përgjësi. Po, sot ishte një ditë tjetër dhe ne shkumë atë shiritin, nuk e kena zhetë ashtë sot. Vajtëm, aty tek rruga, një tabel fillim punimesh edhe një pishin. Është bërë një pishin. Sa që? Nuk e di njëri se sa e thellë, sepse është ujë dhe pak i turbull, por keni për të parë një pishin. Ku të hysh? Tek rruga ke autostrada Tiran-Elbasan. Le ta shohim. Miqt e alarmit, jemi tek rruga e Elbasanit. Ne do shikojmë këtë segment rruge, i cili është në rikonstruksion. Ja ku shikojmë dhe tabelën, ku thot rikonstruksion dhe zgjerimi rrugës Elbasanit. Segmenti Fakulteti Filologjik është ky vendi ku ndodhemi ne tani, deri tek unaza e madhe e Tiranës. Kjo rrugë është në riparim. Ne do shikojmë në çfarë gjendje është sot kjo rrugë, sepse na kanë sinjalizuar që mungon sinjalistika. Pra, edhe pse po riparohet, këtu akoma siç e shikojmë kalojnë makina. Dhe duhet jetë në një gjendje optimale për automjetet që e përshkojnë. E jeni ta shikojnë. Reflection in a window and I know my own face, oh brother, gonna leave. Këto tabela që shikojmë këtu janë të vetme të kësaj rrugë. Njëra thot që ka punime në rrugë dhe tjetra thot që ka ngushtim rrugë. Por do ta shikojmë që nuk janë të mjaftueshme. Pse them nuk janë të mjaftueshme? Jeni me mua? Duke qenë se kjo rrugë është pa ndriçim, makina nuk e din se ku fillon dhe ku përfundon rruga. E vetmja gjë që mund t'i ndaloj që të dalin nga rruga janë këto gurët që shikojmë këtu. Ja shikoni këto gurët. Pra natë në mungesë të ndriçimit, makinat mund përplasen tek gurët për të mos dalë jashtë rrugës. Shikojeni vetë miqtë alarmit, prajsa keni mundësi të shikoni deri në fund që kësaj rruge përveç se asfaltit ekzistues, nuk ka asgjë tjetër nga komponentët që duhet të ketë një rrugë. Pra nuk ka as ndriçim. Shikojeni, nuk ka as sinjalistik, as tabela. I mungon si sinjalistika horizontale, pra vizimet, edhe ajo vertikale. E vetmja gjë që ndan rrugën, pra rrugën ekzistuese nga pjesa tjetër që është në ndërtim janë këto gurët këtu që i pam pak më përpara. Po ne do shikojmë edhe diçka tjetër. Ja shikoni se çfarë i ka ndodhur nën kalimit. Mos mendoni se kjo që shikoni këtu është një pishinë, nën kalimi i asaj rrugës që ne po shpjegonim pak më përpara. Shikoni se si ka përfunduar. Është plot me ujë. Këtu rrezikon bjerë njëri dhe të mbytet. Nuk e dim se është thellësia, nuk e kuptojmë sepse uji është i turbullt. Night is falling, I'm blind awake. I can feel myself fading away. So receive me, brother, with you faithless kiss, or will we leave each other alone like this on the streets of Philadelphia? Mbas 4 muajsh ne shirit nuk gjetëm. Ndoshta zotria kishte fjalën që mbas 3-4 muajsh të tjerë do të gjejmë një shirit, por këtë radh horizontal, tërthor me rrugën dhe një kryeministër mi pal gërshër në dorë që të ta gëzoni. Duro se ja, erdhi qershori. Duro, ua. Do të lidhemi me studion e lajmeve për të mësuar që do të kemi në lajmet e orës 20. Jonit, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Anja, mirëmbrëma Armir. Shkurtimisht do t'ju informoja për zhvillimet më kryesore të ditës, të cilat edhe teleshikuesit do të kenë mundësi të ndjekin pas pak më me detaje kryesisht në edicionin qendror të lajmeve. Sot do të ketë ngjarje nga Kronika, do ta nisim me një të ri nga Burqiza i cili pasi ka vjedhur një argjendari është përplasur me policinë dhe më pas ka vrarë veten në rrethim, ndërkohë që në Tiranë adoleshent ka vrarë komshiun e tij se i ka ngacmuar të motrën.
Policia e Durrësit ndërkohë ka arrestuar personin i cili vodhi një automjet që u përdor më pas nga vrasësit e kryekomisar Dritan Lamaj. Gjykata e krimeve të rënda ndërkohë ka dhënë masën e sigurisë në mungesë arrest me burg për Arben Frokun, të dyshuarin si autor të vrasjes së kryekomisarit. Do të ecim më tej, mund të duket fakt si një skenar hollywoodian, por toka ka përpir një fshat të tërë gjatë gjithë natës dhe bëhet fjalë për një fshat në zonën e Mallakastrës. Për fat mirë, është shmangur katastrofa. Sigurisht edhe politika sot ka marrë të njëjtat mesazhe të zakonshme për këtë periudhë përpara zgjedhjeve nga Bashkimi Evropian. Komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle ka përcjell një mesazh tjetër të qartë për politikën shqiptare gjatë takimit që ka pasur me kreun e Lëvizje Socialiste për Integrim. Komisioneri ka thënë se 23 qershori është një test për demokracinë tonë. Ndërkohë në Itali asnjë parti nuk mund të formojë vetme qeverin, edhe pse të majtët e udhëhequr nga Bersani ka një epërsi të lehtë kundrejt krave të tjerë politik, as ata nuk do të mund ta qeverisin Italinë të vetëm dhe do të pritet më pas se çfarë do të ndodhë me parlamentin dhe me qeverinë e ardhshme italiane. Këto janë pak a shumë ngjarjet më kryesore të ditës, të cilat do të keni mundësi të ndiqni pas pak, por të mos lënë jashtë vëmendjes dhe intervista e mbrëmjes. Sot i ftuar do të jetë Petrit Basili, nën kryetari Bashkisë Tiranës dhe njëkohësisht zëvendës kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por më shumë na ndiqni pas pak minutash. Faleminderit Jonit. Faleminderit ju. Ndërkohë, nderuar miq, ju kujtoj që për çdo problem tuaj tentoni një herë zgjidhjen tek alarm fal tre mënyrave: me SMS në 069 40 00 031, duke na nisur një email në alarm@oravisnews.com ose duke na shkruar një letër dhe postoni në post në adresën Rrugë Aleksander Mosiu, ish kënu studio për televizionin Ora News, redaksin e emisionit Alarm. Ritransmetimet e kësaj puntate i keni në Channel One sonte në orën 20 e pak minuta, i keni në Planet TV në orën 21 minuta posonte dhe nëse në mëngjes në orën 6 sërish tek Channel One. Takimi radhës i bie që të jetë pas nesër, në mos gaboj, se nesër kemi punë. Pini qumësht me moderacion. Këshill shumë e vlefshme. Nuk është për t'u anashkaluar. Kalofshi mbrëmje sa më të këndshme. Mua, natë mirë. Natë mirë.